gjeta artistin që ma ka ba pikturin, mërë, gjeta, mërë, pa kaj, ashtë e vogël për marda të voksi, po, gjithës si, që po kemi, kaj ashtë artistja, që ma ka bu në gjemë, mi ka nërë tanë burijave sot, se kisha pa, unë të ecë me te, me foto rrugës, për zotëm, ja, po, kjara nuk ka mërzi që nuk e ke pikturu atë, e folme, në regullë të dusë, dakord, kja pra ashtë e qapaculli a vogël. E gjeta artistin që ma ka ba pikturin, mërë, e gjeta, mërë, pa kaj, ashtë e vogël për marda të voksi, po, gjithës si, që po kemi, kaj ashtë artistja, që ma ka bu në gjemë, mi ka nërë tanë burijave sot, se kisha pa, unë të ecë me te, me foto rrugës, për zotëm, ja, po, kjara nuk ka mërzi që nuk e ke pikturu atë, e folme, në regullë të dusë, dakord, kja pra ashtë e qapaculli a vogël. Ja, po, kjara nuk ka mërzi që nuk e ke pikturu atë, e folme, në regullë të dusë, dakord, kja pra ashtë e qapaculli a vogël.